Po ki drejt, pa shra zëvëti s'mu. Po dhe për që ata, t'ko blu këtë i najsan. Pa, që e vide. A në pëdojnë që të më fëtë ashtë? Po edhe mu dojnë në jërë. Jo, jo, mu s'ma për me në në. Si shumë ka bo nervos kjo? Shka kam rrill, qërë qërë? Shumë rrull! Qashtu, prish ja flok qashtu. Jo, dhe s'pe ja prish, po për në vyna, jo. Dis, jo, i dis, jo. Jo, se... Që me, jesh me po dyket. Se qërë që është gjyshja këtë me mujë, sa më kësha mytë, tash. Për me! Po se këm arru edhe në ditë që është nolëm. Më kësha mytë! What's up, njerës? Dhe welcome back në kanalin tonë. Jashtë të një të një gjogje. Qitë të reki? Qa përbina? Ajde, masë në që e rrë, ajde, tashtë. Tyre pot, dhe që nga dy kemë këtë. Po para dhejë ka pri musafiri ju në shumë i mirë, që përpresëm me zemër përpresëm. Që përdo në dhe me ju në full pak. Edhe tash e rrë mrena për lupolten. Po tash, hajde gjyshe. Hajde. Hajde gjyshe, hajde. Hajde unë gjukë të mes. Kukus po mi me dojë. Meta qëto meta. Hajde në unë gjithë në mes. Mirë se e dhe në unë. O, mirë se ju gjeta. Falem dhe që po vjen apet sërish në video në tonë. Në vjen mirë për josh që po më therni e po më fajtë. Edhe i në knoq shumë herë në kalume të në kërë. Knoq zëti gjohë. Mas pori, po du më të avon një bëmban, qëto? Ani, falem dhe. Qëto e kipti, edhe one. Sholot alës një jetu o shpirë. E jëm pak të mirë kështo. Qëtë me kojt? I tharë të shumë. A pisi që jetë, vëllë për lypë me të rrë, ja. No, nëjse, në të tashina këtu me dyshen të njerës edhe me tinen. Edhe tinen ko do pyti me qitë gjyshes të, unë i kom do pyti me qitë gjyshes të. Edhe komendoj shumë. Video interesant që përmë menja. Se kemi morë vesh pak prapa skejnën që ka ndohë ato në video me në kjerë rësene. Edhe tinja ja njësa shtë. Pytja por është. A i tutë për një me që flinti po do më modohë, nësë me posë të mi? Shumë jëmë tutë. Këtëm ka halakotëm qiti për e mi. E di se të një stretë është të one, nësa o ku ku, kom e nu që për një me e jëmë tutë. Që shumë këtën? Po valohë që ashtu kom. No, njerës të kanë morë si shembul, këtë punën që a ki bote në internet. Në s'kam dhamë, që jëmë me që lepër. Nese. Njerës e ka morë si punë shumë të mi që ka i bojë në vetin e fundit. Falem i ndeti, në rrëtë, zëti... Vesh, po dujmë me ditë, e ki ditë që është hajgore, po të njëzdoj kështu me ka mirë si pak si të më shëtë. Ja, ja, për... Edhe po vina me njerë të pika e dytë, që kam pak si intervjisë për bojë nësatë këto, me ty. Nëmë, të ashti, au konë ondra jote, me dojë që shtu, jo në skejmë, po me dojë në video me ka lëzu pak pjetës tonë, me ka lëzu pak në familjen tonë, që shetë tonë e krejtë. A ki posë gjithë qefës e di si vogël që më konë, të më thonë të mu që të më në internet. Qashtu konë gjithë jetën këm posë që e me dojë natyrysh më më posë dikur. E tashtit kam posë ty përmi 500.000 vetë, 500.000 klikime, 2 vetë dhëtë. Shumë, jam konë e knaqë. Aje, ata djebë qysh një farë, një farë... Forcë, farqefe. Par jetë me jetu dhe... Palim dhejtë edhe për njerëzve që kanë shkru që... Komitë shumë të mja. Kanë shkru dhe njerëz, gjyshës tone, pi qëtë guja mjojt, përshënetin nga Franca. O, gjithë u kënoq. Në rëtë zëjtë që sa mirë. Po dhe? Që kjo gjenit të jenë, që palim gjenit për ambjet. Kanë përshëndet edhe pi Amerike që kanë rëzua që... Amerike, Franca. Itali, Angli, pikej dheneve të botë. Oj, njerë u zëti që kjo gjenit të jenë për gjovë. Tani non, në kanë qëku do njerës edhe ti nga ka po, kanë thonë, po kina qef kërin i në Kosovë më orë në drejt me hongre, sene qështu. Banë mare? Po da. Do me thonë, na ko shkujna në prillë, dojna me shku pak në Kosovë me tinen, mi kjo do shkujnë e sene, edhe me ty bashkë, tine, onë edhe ti. Edhe du me thjerë gjojnë në hosë, adinin, mi thonë, Arlen të meri të shokë të marrë da bodyguarda, adin qenë bodyguarda? Jo, nuk i di. Të ropëruje. Pa, të ropëruje, qëqë. Ty me qëti në mes, qështu me qëti ty në mes, qështu, o ku edhe të ropëruje me të bo? Ku, ba, në dhe atë punë. Po, e me do është njerës në morë me të full, e ki të ropëruje të ato?
Faç ti nu. Beh, io io beh, se me zemër ju dupo, me pyl ju ordhurni. Por corona, po mirë ki, se do më thonë më ful, më nëse janë gjithë, më ta ngjit gripin e sen, është shumë rrezik. Ja, kjo punë rrezik. Dhe ç'është po të bojnë atun Kosovë? E Kosovë më ç'është po bojnë? Ç'është po shkoj ose te vllaznia, te djel te vllaut. Po më thë, ja 4 metra ngjall. Do më thon so te djel aty. Jo 2 metra pa 4. 4. E vetë ç'të mund të kur hena? Po, më bojnë. A mujta, o lydha, qysh jeja, si jeja, po të fylli me zemër jem të fylli që shumë të du, po puna në ka orë që kja Korea, po i duptum që po jesëm rratë. Kushon? Kushon? Korea. Korea. A Korea? Korea po i thujnë. Korona. Shqyqyr mas pori që i shnosh e mirë të që je me neve, që të në Gjermani, dhe shqyqyr me këtë numëse që je, që donë që ki thonë edhe du ma shumë se mu, se njipin tënë. Non, ti dhe shka dashti, e kom një tim pak më prejk, se pak më interesant, pak më... Dishka që s'ku me të pëqy, e di edhe, në këtë pun, e di, po jam të këqyr që ma ti me vizatu vetën, që të kej dore me vizatu. Ose bo vëzëjti me vizatu të dyra. Po du, të që shtu e bojnë marë femë dhe shtu me vizatu? Uha, femë që? Do vija shtu i bo? Nuk e lejoj. Ashtë e qa di që të vizatë të dyrën, dhuj nuk po të rritim punktuar në më gjatë. Une edhe kësoj, du mja boni vizatë të... Kjo këtë edhe mu me mshi me zërë, me vizatë të që të dëshuar këtë thonë. Që fleren po prajaj, po ma zonë, po në ofte të të... Ani që ndurë këme shku fleren me të modhe, shu qëtë, që ka që, e modhe, krejt. Që ku shkon pun me po, fleren. Jo, jo. Këtu edhe në Gjermani sillojnë tani dikon me punu, duhet më vesh me të gota. Çengëa. E ti spodon me gjithë asha? Po ti spodon me gjithë? Non, une, a kam non, tash une po du me ngjit. Po vizatu una. Që të dorën, krahin, gjysën e krahit që këne... O, nëse bërë të zëjti. Tani edhe gjyksin. O, kë plak. Edhe gjyksin këmë vizatu që ka. Që ku ka vizatu shpinë? Ja, në tëpë, në lëkurë. Ja, në tëpë janë lëkurë. Në lëkurë, në lëkurë. O, ajo së teke të kurë. E, pe atë femën që ka lëzua povërtit në internet, me vizatime. A të qeke? Ja. Që shfarë zëti që shka pojnë me plak të mira. E qka ndonë? Qka ndonë më vëzatune? Keq, nuk du. A prishësh me tata një? Valla, ojnë nuk i plasë ma si më ngush për ta. Qysh më vëzatu ki mi hup? Mi hup shihën e zëti që ka pojnë. Shumë zore kam o njerë sa përshemi se onë përkom qefën po unë i tatuash. As nusja, as grue em, as gjyshe em, ma lejuj me bo tatuashën. Po masë që jëmë burë, i thëmë vetë burë, pe a bo se lo. A? Pa që mos me fyllë me bob, me nëmë, me gjyshe, me nuse, bani që aty se janë të qia. Këmë i bo? A, mi e bani mëre. Po këmë i bo? Tu shmujt nolli, ti jeshan vetë për vetë. Po, në jeshan vetë për vetë. A, po, a i në mjetë anjo e tja për? Ja, va, ja. Okej. Nëjse nëmë... Zëti, që që është ka po sakë me qire? Qërma, Qërë ku ki shqipënje? Qërë allohë ati këtë shumë po, njo, njo, njo. Ku kam shqipënjen? Qërë, kratë, krytë, mosteqë, që vetëla, qërë vetëla, që shvarë vështë mirë. Po kam qërë... E qështë ta ka folë zëti pikën, e pikën ku ka folë. Edhe qëtu një tatuajë, po, qëtu që, qëtu në dy onë. Që e halla kotë krej? Po, po më pëlqen stili, mas 5 vjetë shkoj e hiku. Jo, s'bon me i ka të bërë. Nuk ban, s'hi që thuj. Po, e hik e lkura. E lkura me t'me të shenjë. Së goj e lkura i nonë të rritë dhe për. E, qërës që shë ka më në shenjë që jëmë sësë. Po, dhe në nusë o sësë? Qërë? Po, për të shë, për të shë. Non, pëllon e këtim, se une jam shanë veti, që shëta, une vendohet për vetë vetën, edhe dyja që zoni. Kër të bëj une, edhe kja ku me bo, po t'kallë dhe i kështë. Tema tjetër tash. Në të shmeni. Që që shkir? Që pisi? Pisi. Se ti... Jo, se e fej tabullin e karrike në... Më qojme një e më të tëtë? Më qojme një e pak si shumë. Bravo, ha. Ka të dhe thuj e kena një surpriz për juve. E kena një surpriz për juve. Edhe me gjesh kështë, bravo, ha. Si reper pak, kështë? Jo, nalë dure, si reper. E, ka të dhe pa qëfar surpriz për shajtë. Nëm, edhin që ki knu për mund tjerë. Aha, ndim dhe këtë. E pëse së dole në televizor, hëlle? Nuk e di.
Se njës existon edhe një pjesë të tretë. Edhe një pjesë. Po, e aja pjesë atin që shu dojë kalëzojë klutë në. A do këna dojë shme lënë në fundë, së po shë edhe më mirë. A po thua për me he, po. Aja është kulmi i shpizë, me thonë. Aja që bërë mas interesante, ma e furta, ma krejta, të kanë dojë shumë gjesta. A më, gjyshja tha, pjesë të tretë del vetëm nëse. So, loj kanë mërë që kë video nënë. Ty, be nuk e di. Po pjesë të tretë, so loj kanë mërë. Më bo që se tre lojka, ha? Ja, ja, no. Tre lojka! Me 3000 lojka. Këthyre, me 3000 lojka. Se pjesa tretë, 3000 lojka. Thuj që është ne, 3000 lojka. Tre e, 3000 lojka. Per mu, thuj. Per ti. Jo, per ty. Per ty! Per mu. O, s'po ti. Për 3000 lojka. A few moments later. S'moj zna, t'lupna. Nuk e di edhe so, gjyshe. A këtë punë, nuk jetë mirë, atë leqë. Pse? Jetë për keqë. Po, në mbre tash. Ja, dhe unë kam shpirt. E ki, po qatë të bërë? S'po më bërë në bërë. Vesh me të qitë shpine me t'lada. Qa më? Po, në, kur vitja shpija kam qef, më më prej një milio kohën të qështë. A ja, të lora, ja? Jo. Jo, jo. Ty në herë jo, kena jo kohën, të kohën bërë ndru një kohën. Po? E unë gjënojë, që në mja që legejnë, mja ljo kohën. E ti jalo që dhe më vëgjysh të lejkohën? Ka buva kërkohën i risa, kërkohën i matë që leqë. Sja kilo atër kërkohën i matë që leqë. A di pas të te ku të i matë që mja? Jë. Ma më prit me nëj kofë, kur vitë e shpija nëj se... E dhe me kofët për të mare, po të... Thu që të mani kofët pak pa orë të... A onë mi kalëzu, pak pare se më orë dhe që? A bën mi kalëzu. E pse mi kalëzu në pak pare se më orë? Po bën mi kalëzu se kja se dina, po vjen asë pa vjen. Mirë, kja banu, ta në ndesa të beniftuve të nështë për të prishete. A pe për bërë menuse, nuk po je me djojnë të, me nipin të më? Aha, së po di që shumja po. Shumë të ciklete mojnë. A pet me një pinte e bëj, gjëbëj... Oj, në shumë në ciklet, në. E kja gjëna është mi këndërshpu. Pas në ciklet e mojnë, në me... Shumë. Nësë më kanë zë djohë, në. Pse? U pashana të mëzitë. Nësë mërzitë. Pas në. Për në mërë? Po, në. Haj që po i pekojt për qofën e për ty. Se hajgoj është ka, pa. Që një ka të për... Ja, që farë hajgoj, e? Zemë, mosë smuë të një. Po ki drejt, pa shua zëllë t'i smu. Po dhe për që ata, atë ka bluhë, dhe naj sanë. Pa, që e vide. A në pëdojnë që të më fëtë qëmë? Edhe mu dojnë në jërë. Jo, jë më s'ma për me në në tri jena. Ljarga mo. No, në tri jena, e gjoj edhe në femën dytë. E gjumë, me nërë me thonë një më të madha. Ka thonë me dy bluhë, s'ka o për djoli. Po e di që më ke thonë, po e nonë, po du pak materijën, po s'gru me sanë. Të nere i kishin morën për pora. A për shkeqe? O, në për shkeqe. O, për kako. O, për që shkeqe. O, për kako, për shkeqe. Zuj, bre. Shqe që ta në zbija. Dhe hi e ke zemë në kapet. A ti me kota shqe për kapet. O, të. O, mësove, o, mësove. Ne? O, zati moj. Qështu mje për do... Veqa do duhet të thej pak atë. Jare... Qashtu... Ma posht pak... Qashtu... Njerët të në përfundu video me kash. Që ka bëqy video? Tashtu vetë të prit... Se gjyshja ka thonë tashtu gjdo shtu në komorë të da. O qashtu? Po valoj gjdo shtu në këtu e kam... Me nipin edhe me mesen. Pse? Me pëll, me ta, mu knosh, me kesh... Po këtu nuk po mund me dip, me ka merë... Se më knosh në krejt me ta. A pet që një e bani, ju falen dëraj pej zëtit edhe pej shpirtit tem, edhe pej florentit edhe pej lërëtrines. A ta në shtyrë i menon qështë? Qysh jem kanë knosh, i falen dëraj. Edhe dhe me thonë njerës, boni komente në këtë video, boni lojka, shpendoni këtë video shumë e shumë shumë. Edhe ku me dollë, nashta jove në tjetër pjesa 3 që kini qërë. Nëse i me 3 miloj ka të vyshja. Nëse, ka shkja, ju falenderojnë a shumë.